Në varrim nëse ke për qëllim tek shtëpia, lejohet, nuk ka problem. Në varrim nëse ke për qëllim varreza, jo ditën e varrimit, s'ka problem. Nëse tu ke për qëllim me shku në varrim, pra në varreza, s'është e mirë që femrat të shkojnë në varreza ditën e varrimit. Për shkak se mund të ndodhin skena dhe ngjarja ose nuk e marrin veten, emocionet e tjera e tjera. Ndërsa më pas lejohet edhe nëse është shtatëzën apo me shku ke shtëpia e personit që ka ndruar jetë, edhe pse është shtatëzën, lejohet. S'ka problem.